Mirëmëngjesi të nderuar të shikues të drita televizion, të jemi së bashku në emisionin What Happened Today, qëfar ka ndodhur sot? Data sot sonon 27 mars dhe ne kemi përgatitur disa informacion në lidhe me ngjarjet më të rëndësishme që ka ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që t'indiqni. Ngjarje 1999, kriminalët serb u futën në ambientet e kompleksit memorial të lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe me këtë rast e dogjën shtëpin muze të lidhjes me rreth 11,000 eksponate historike. Lindje 1972, lindë Robert i dytë, mbret i Francës. 1825, lindi Wilhelm Röntgen, fizikan gjerman. 1912, lindi Zihni Sako, folklorist dhe shkrimtar shqiptar. 1929, lindi Dubravka Ugresic, shkrimtare kroate. 1970, lindi Maria Carey, këngëtare muzikës pop dhe aktore amerikane. Vdekje 1625, vdish James i parë, mbreti anglisë dhe skocisë. 1770, vdish Giovanni Battista Tiepolo, piktor italian. 1965, vdish Le Corbusier, arkitekt zviceriano-francez. 1968, vdish Yuri Gagarin, kosmonaut rus, njeriu i parë në kosmos. Festa dhe përvjetore, dita botërore e teatrit. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Randa Libohovës, cila është një këngëtare e njohur shqiptare. Ajo ka lindur në Tiranë më 11 shtator të vitit 1969. Ajo ka motër Irma Libohovën, e cila gjithashtu është një këngëtare e famshme. Randa ka filluar të këndojë që nga mosha 14 vjeçare dhe ka një karrierë për 20 e ca vitesh në muzikë. Është një këngëtare shumë e këndshme, miqësore. Ka realizuar mbi 10 albume, të cilët kanë pasur rëndësinë e tyre. Më pas, Randa filloi karrierën e saj si soliste me shumë sukses në spektaklin Këngët e Shekullit, përzihet në 10 këngëtarët më të mira. Nga viti 1986 deri në vitin 2004, ajo ka marrë pjesë në festivale të RTS-s, ku ka kënduar mjaft këngë të ndryshme. Në vitin 2007, ajo publikon albumin Harakate. Në nëntor të 2010-s, Randa Libohova merr pjesë në Kënga Magjike 2010 me këngën Rov Dashuria. Më datë 4 tetor 2011, Randa, Irma dhe Silva publikojnë këngën Prindërve. Në vitin 2011, Randa Libohova merr pjesë në Kënga Magjike me këngën Pa Problem në bashkëpunim me Aldon. Më datë 28 janar të 2015-s ajo publikon videoklipin Me Mu Nga Mu dhe videoklipin Të Ndjej Vetëm Nuk Jam. Më datë 30 mars të 2016, ajo publikon videoklipin Pa Mua. Në shtator të 2016, Randa Libohova dhe Jesse marrin pjesë në Këngën Magjike me këngën Në Zemër Të Mbaj. Më datë 26 korik të 2017, Randa Libohova publikon videoklipin Kam Tregu. Më 3 shkur të 2018, së bashku me Ardit Çunin publikon videoklipin Ajo. Më datë 14 qershor të 2018 publikon videoklipin Pres të më thërmosh. Në dhjetor të 2018 merr pjesë në festivalin e 57 në RTS me këngën 100 pyetje. Më datë 5 shkur të 2019 ajo publikon videoklipin 14. Më datë 1 korik të 2019, West Side Family publikon videoklipin Marinela në bashkëpunim me Randa Libohovën. Më datë 7 nëntor të 2019,
Eranda dhe Gena publikojnë videoklipin Thuam Po. Në maj të 2020-ës, Eranda dhe Gena gjithashtu marrin pjesë në netet e klipit shqiptar me këngën e tyre. Më datë 20 korrik të 2020-ës, Eranda Libohova publikon videoklipin Ego. Më datë 12 mars të 2022-shit, Eranda Libohova publikon videoklipin Excelente në bashkëpunim me Clement. Më datë 18 nëntor 2022, Eranda publikon videoklipin Verbu. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndeti. Sot kam përzier për të folur e vlerave ushqyet e çallta ose mollës elefant, e cila arritet gjerësisht në shkretë të tjere nazis juglindore në Indi, Nepal, Sri Lanka dhe Tajland, dhe je përfitime të shkëlqyera për shëndetin, si parandalimi sëmundjeve të veshkave, ngadalësimi plakjes dhe ulja presionit të gjakut. Froti i madh i zjatur me ngjyrë të verdhë në të gjelbër, zhvillohet në stinat e vjeshtë të zedimrit, midis tetorit dhe shkurtit. Çallta është një shkure me gjelbrim të përjetshëm, me pemë që shpesh rriten deri në lartësi prej 15 metrash. Ajo përmban shumë përbërës jetik. Ajo ka në thelb vitamin C, vitamin B kompleks, vitamin E, kalium, yndyrna të shëndetshme, aminoacide dhe proteina. Përveç kësaj janë të ulta në kolesterol. Por më tepër, çallta është e pasur me fitokimikate të dobishme, përkatësisht tianin, saponin, flavonoide, triterpenoid dhe fenolik, të cilët ofrojnë karakteristika të fuqishme antikancerogjene, antibakteriale dhe antioksidante. Trajton simptomat e hipertensionit, çallta duke qenë natyrisht e ulët në kolesterol, përveç se ka mjaft kalium, është një ilaç ideal për ata që vuajnë nga hipertensioni. Ngrënja një pjesë të vogël të frutave çallta me vakte ul ndjeshëm presionin e lartë të gjakut, rregullon rrahjet e zemrës, duke promovuar kështu shëndetin e zemrës dhe shërben si një kardiotonik i fuqishëm. Rinovon lëkurën. Një thesari tre antioksidantëve, vitaminës C, vitaminës E, flavonoidet, frutat çallta lehtësojnë sintezën e kolagjenit për të ruajtur elasticitetin e lëkurës. Të pasura me kalori, vitaminat të kompleksit B, proteina dhe yndyrna të shëndetshme, mollët e elefantit ose çallta sigurojnë nivele të larta energjie për të mbajtur metabolizëm të mirë, funksione të ngritura të trurit, si dhe qëndrueshmëri të shtuar për aktivitete të ndryshme fizike. Kuron çrregullimet e veshkave. Vetëm disa feta të një molle të pjekur elefanti ose lëng frutash çallta në mëngjes është një pije fantastike, detoksike, për të pastruar trupin nga brenda dhe një mënyrë e shkëlqyer për të larguar toksinat e grumbulluara për shkak të antioksidantëve të shumë të fuqishëm. Kjo mundëson funksionimin e qetë të veshkave duke hequr radikalet e lira të dëmshme dhe duke imbrojtur ato nga sëmundjet. Një mori fitonutrientësh në frutat çallta, duke përfshirë sterolet, saponina dhe taninën, përmbajnë vetitës pikatura modeluese të neurotransmetuesve, të cilat rregullojnë sinjalizimin neuronal në tru dhe normalizojnë funksionimin e sistemit nervor qendror, gjë që ndikon në përmirësimin e kujtesës, përmirëson shikimin. Frutat e pjekura të çalltas, të cilat shfaqin një shije të veçantë të thartë, janë të pasura me vitamin A, si dhe me antioksidant, karotenoid, lutein dhe zeaxanthin. Këto lëndë ndryshuese forcojnë retinën për vizion të qartë dhe të mpretë, përveç se nxisin zhvillimin e shëndetshëm të indeve optike. Për më tepër, grupi i madh i përbërjeve antiinflamatore në mollën e elefantit ndihmojnë në parandalimin e çrregullimeve vizuale të kataraktit, degenerimit makular të lidhur me moshën në pleqëri dhe ruajnë shëndetin e syve. Ekstraktet levores dhe frutat e mollës elefantit nxjerrin nektar viskoz, domethënë element rëshir që përmban sasi të bollshme tianine, një fitonutrient i fuqishëm. Derivatet e acidit tanik kanë veti spektakolare antidiare, të cilat ndihmojnë në ngadalësimin e peristalikës së zorve ose lëvizjen e trupave të ngurtë. Qetson dhimbjen e fytit, të mbushura me sasi të mëdha
të përbërësve antimikrobik dhe antioksidant, frutat qalta bën mrekulli në zbutje në ankesave të zakonshme të frymarrjes, kollës, të ftohtit dhe dhimbjeve të fytit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshje shio, ndërkohë në zonat malore parashikohet të ketë rreshje dëbore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të fryme një shpejtësi mesatare, 1 deri në 10 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 9 deri 12 gradë Celsius, Kukës 0 deri 6 gradë Celsius, Peshkopi 8 deri 13 gradë Celsius, Tiran 9 deri 15 gradë Celsius, Durrës 11 deri 15 gradë Celsius, Kavaj 11 deri 16 gradë Celsius, Elbasan 9 deri 14 gradë Celsius, Berat 8 deri 14 gradë Celsius, Korçë minus 2 deri 5 gradë Celsius, Vlorë 13 deri 16 gradë Celsius, Gjirokastër 7 deri 13 gradë Celsius, Sarandë 8 deri 14 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshje shio. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 2 deri 10 gradë Celsius, Podujev 2 deri 10 gradë Celsius, Skënderaj 2 deri 11 gradë Celsius, Pej 3 deri 12 gradë Celsius, Prishtinë 2 deri 10 gradë Celsius, Gjakov 5 deri 12 gradë Celsius, Malishev 4 deri 12 gradë Celsius, Gjilan 3 deri 12 gradë Celsius, Ferizaj 3 deri 13 gradë Celsius, Kaçanik 2 deri 12 gradë Celsius, Prizren 3 deri 12 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ju ftoj ta ndiqni në rrjetet tona sociale Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Gjithashtu, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision, ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.